Zoti Ibrahim Llari, me nisjen e vitit 2021, pra kemi hyrë praktikisht në atë zonën e nxehtë, le të themi, ku numrimi i ditëve mbrapsht për zgjedhjet parlamentare ka nisur. Opozita duket se tashmë nuk ka marrë ende edhe disa vendime që duken të rëndësishme për mënyrën se si do të shkohet në zgjedhje. Ende janë pezull se si do të shkojë opozita në zgjedhje me një listë apo me dy lista. Deri ku janë diskutimet dhe cila është mundësia që opozitarët e shohin si më të mundshme për të shkuar drejt zgjedhjeve? E para ajo që do doja të theksoja për ju, për dhe për opinion publik, ka të bëjë me faktin që opozita është në blok kundër kësaj qeverie, kundër asaj çka si kjo qeveri shqiptare, mungesa në vendin e punës, largimi i tërëve nga vendi, mungesa e shpresës, lufta që kjo qeveri i bën biznesit mesëm dhe të vogël, pra të gjithë këto faktorë të keq qeverisë se kanë bërë që opozita të blok kundër kësaj qeverie. Ajo çka ne po diskutojmë ka të bëjë me kalkulimet e mundshme të opozitës për të maksimalizuar votën në raport me ndryshimet e reja që u bën në kodin zgjedhor. Por me bindje të plotë ju them që gjithçka që mund të ndodhi, ajo që ka rëndësi për opozitën, por edhe për qytetarët, është që kemi një opozitë të bashkuar, një opozitë në blok kundër kësaj qeverie. Sigurisht nuk përshtatet asnjë skenar hyrjes në zgjedhje, gjithçka do diskutohet me grupet, gjithçka do diskutohet me grupet e punës, në fund fare do dalim me një propozim i cili do raportohet me gjithë frontin e bashkuar opozitar, sepse të jemi sinqert me ju, por dhe me opinionin publik, opozita ka qenë në blok që prej fillimit të opozitës në e bashkuar, kur të gjithë partitë opozitare, qoftë parti, po themi më të vogla, apo qoftë parti të rëndësishme brenda kampit opozitar, kanë dhënë kontributin e tyre në këto 4 vite opozitë. Zoti Ibrahim Llari, në kohën kur flitet se opozita mund të dalë në zgjedhje me një listë të përbashkët ose me dy lista, a ka kuptim që Lëvizja Socialiste për Integrim të përfshihet në një listë të udhëhequr nga Partia Demokratike? E para, Lëvizja Socialiste për Integrim, që për themelimit e saj, është një forcë politike e cila gjithmonë ka pasur dhe ka krijuar identitetin e vet politik. LSI-u krijuar në atë kohë si një forcë politike e cila do të çonte përpara proceset integruese në vend dhe për në 16 vite themelimit të saj LSI ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në klasën politike shqiptare, jo vetëm për sa i përket proceseve të integruese, ku LSI ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në disa kriza shumë të mëdha që ka pasur vendi. Qoftë ne kemi qenë koalicion me Partinë Demokratike, por edhe ku kemi qenë koalicion me Partinë Socialiste, LSI ka luajtur një rol të rëndësishëm në zgjidhjen e krizave në vend për të zhbllokuar proceset integruese. LSI ka luajtur një rol të rëndësishëm në çuajen përpara të reformave ekonomike në vend, me qëllim shqiptarët të kenë një klim pozitive ekonomike, të ketë mundësi punësimi, pra sa mundësi ka pas LSI brenda koalicioneve qeverisë. LSI është një forcë politike që ka prodhuar më shumë 33 sot në klasën politike shqiptare, vetëm në zgjedhjet e 2017 ne kishim 5 deputet të rinë në parlamentin shqiptar, plus të rinë dhe të reja në përkëshilla bashkiak, pra është një forcë politike që ka investuar maksimalisht një klasë re politike të 33 cilët ka një energji pozitive për të quar për para gjërat në shërbim të vëndit. Fokusi kryesor i LSI-s dhe gjithë energjit e LSI-s janë të fokusuar të një program politik i cili kryon mundësi punësimi për 33-at, i këthen ato në vënd, sepse për falin të në keshë në të ka dhe vitet të rind e kanë lënë në vëndin, por edhe i këthen shpresën në vënd, me qëllim që të kemi një klim pozitive në vënd për të investuar, që ofë biznesi i mesëm, që ofë biznesi i vogël, por edhe për të rind të cilët kanë dëshirë kryon një biznes. Këtë politika cilët i favorizon këto të rind. Pra, kjo është fokusi dhe ajo që ka LSI-a ka në thelb të saj. Por, për mendimin tim personal, unë kam thënë dhe herë të tjera, LSI ka potenciale të jashtëzakonshme për të qenë dhe më vete në lista, jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë, por kjo nuk është një çështje që takon mua personalisht. Kjo është një çështje që merret në strukturat e LSI-s, kjo është një çështje që merret në frontin opozitar, sepse do raportohen dhe do bëhet e mundur që të maksimalizohet çdo votë e mundshme me qëllim që shqiptarët pas 25 prillit të kenë një qeveri e cila mendon për to, e cila krijon mundësi punësimi dhe hap vende të reja pune.
Zoti Ibrahimdar, në fakt krahas këtyre vendimeve taktike se si opozita do të shkojë në zgjedhje, një moment tjetër i rëndësishëm për partitë politike është edhe përzgjedhja e kandidatëve. Duket sikur Lëvizja Socialiste i ka pak a shumë të piketuar emrat me të cilët do të garojë në zgjedhje, por duke patur parasysh edhe faktin që edhe ndërkombëtarët, por edhe KSZ-ja kanë bërë vazhdimisht thirrje për të afruar njerëz të cilët janë, le të themi, të pastër nga pikpamja e figurës së integritetit, cilat janë përpjekjet që po bën Lëvizja Socialiste për integrim dhe ai ka gati kjo forcë politike emrat dhe vendimin se me cilët emrat do të shkojnë zgjedhja. Forca e Lëvizjes Socialiste për Integrim, përveç një parti e cila është drejt për drejt në raport me qytetarët, ka qenë gjithmonë qartësia e saj, qoftë organizative dhe politike. LSI është një parti politike e qartë në aksionin e saj. LSI vepron mbi bazën e një agjende afatgjatë në raport me shërbimin dhe kërkesat që kanë qytetarët për të zgjedhurit e tyre. LSI mendoj për LSI është e qartë në 12 qarqe të vendit se kush do të jenë personat që do drejtojnë fushatën dhe ekipet, sigurisht po bisedohet dhe po hidhet kjo mendim në bazën e LSI, sepse propozimet do na vinë nga baza, nga struktura e LSI-s nga baza, me qëllim që përfaqësuesit të jenë përfaqësues që pranohen dhe priten në bazë, por dhe të jenë përfaqësues që të ketë lidhje me zonën, me qëllim që të realizoj pritshmëritë e qytetarëve. Pra, e gjithë struktura e LSI-s është fokusuar në një sondazh të saj të brendshëm për të parë situatën, por gjithçka do bëhet në respekt të statutit të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ajo çka ju them me bindje të tëtë është çdo emër i LSI-s apo çdo ekip i LSI-s në Tiranë, por edhe në të 61 bashkitë të vendit, ka fokusin kryesor largimin e kësaj qeverie e cila ka varfëruar shqiptarët dhe i ka larguar ato nga vendi. Pra të gjithë në gjithona janë fokusuar te kjo betejë për të nxjerrë Shqipërinë nga kjo krizë e madhe në cilën e ka futur Edi Rama. Për sa i përket dekriminalizimit apo pastërtisë së figurave që LSI do të ketë në policat e saj, sigurisht ne jemi në respekt ligjit të dekriminalizimit, në respekt dhe të partnerëve tanë duke komunikuar me to për këtë proces. Ka një grupune që drejtohet nga Kleta Gjosha, që po bën verifikimin e të gjithë emrave, por ajo që ka duhet thëmë që LSI është një forcë politike që gjithmonë një zhdretuar institucioneve në këtë drejtim. Ne për ertë parë në zgjedhje 2015, për në këshillë bashkjak, kemi dërguar shkresa në institucionet përkatëse për gjithë kandidatët tonë që do përfshirë në këshillë bashkjak. Dhe këtë procedur kemi në gjdo proces zgjedhor. Përsa i përket çështës së dekriminalizimit, më shumë është problemi Partisë Socialiste, sepse Edi Rama është ai i cili përfshihet i futi në parlament njerëz me rekorde kriminale apo dhe probleme me ligjin. Ne jemi të qartë në këtë situatë, sepse kjo qartësia nuk ka ardhur vetëm në momentin që doli ligji për dekriminalizimin, por filozofia dhe funksionimi i LSI-s ka pas si bazë kryesore pastërtinë e figurave të cilët do përfaqësohen jo vetëm në parlament, por edhe në këshillat bashkiake në 2015 dhe më përpara. Pse? Sepse ne kërkojmë që t'i japim qytetarëve një person me integritet të lartë në shoqëri, një person i cili vërtet mendon për hallet e tyre. Ne mendojmë dhe po punojmë që të kemi një të zgjedhur që do të përfaqësohet në parlament, i cili është i lidhur drejt për drejt me zonën, drejt për drejt me shqetësimet e qytetarëve dhe jo me interesin e tij personal. Ndërkohë me që përmendët pak edhe zotin Rama, duket sikur Lëvizja Socialiste për Integrim po fokusohet edhe në thithjen e socialistëve të cilët ajo i shuan të zhgënjur nga qeverisja e Ramës. A është kjo një taktik e Lëvizjes Socialiste për Integrim e cila në prag të zgjedhjeve kërkon të japë zotit Rama mesazhin se, le themi, në një farë mënyre është i humbur? Janë të shumë socialistë që drejtohen zyrave të Lëvizjes Socialiste për Integrim, qoftë në qendër, por dhe në bazë, dhe arsyeja kryesore që këto socialistë drejtohen pranë LSI-s ka të bëjë kryesisht me zhgënjimin që kanë tek leadershipi i rilindjes, pse sot në Partinë Socialiste nuk e drejtojnë socialistët e vërtetë, të cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm ndër vite në ndërtimin e institucioneve në këtë vend, kanë bërë betejë shumë të mëdha për Shqipërinë, po e drejtojnë një sekt rilindje i cili thjesht e ka shkatruar Partinë Socialiste dhe nuk mendon për njerëzit, por mendon për interesin e tyre personal. Janë të shumë ato të cilët i drejtohen LSI-s në çdo organizatë, por dhe në nivele të larta, dhe LSI-a është e hapur për mikpritur çdo i cili ka energjinë dhe vullnetin e dur për të luftuar këtë keqëvrisje, me qëllim që t'i japim shqiptarëve
më shumë mundësi punësimi me qëllim ta bëjmë Shqipërinë shtëpinë tonë, cili do individ i cili është i fokusuar fort kundër kësaj qeverie, kundër kësaj keqeverisje dhe ka në qëllimin e tij për të krijuar një mundësi për vendin, për të rikthyer shpresën, për të hapur vendet e reja pune, është i mbipritur në lësi dhe rësi është hapur. Nuk është tani më rësi të themi që socialistët e vërtet janë brenda lësisë. Pra janë pjesë e lësisë. Tani më kjo është traditë që për themelim të lësisë, sepse ato që themeluan lësin ishin vërtet socialistë vërtet që kontribuan dhe dhanë një i dhanë Partisë Socialiste në kohën e tyre një forcë të zakonshme. Sot kryetari i lësisë ka qenë e para e cila ka punuar për të antërsuar në atë kohë në internacionale, ka qenë zëvëns presidente internacionales pra e trinjve socialist, pra kontributi më një kërë malet, por dhe drejtuzit tjetë lësis, brënda se partija, në atë kohë ka qenë një jazë akonqëm, dhe për fatën tonë kesë sot, përsëre drejtojt nga një sekt që ka jemin rilindje. Dyre tonë e në tabur për këdo, që është në luft me keqeverisjen, që është në luft me mungesën e vendeve të punës, që është në luft me rritjen e normës së papunësisë në vend. Zoti Ibrahim Dhari, njerëzit pra do të rreshtohen pranë jush pikërisht për të fakt se janë në luft me keqeverisjen, apo se ju do të ofroni një alternativë mbase më të mirë? E para kjo dhe e dyta, është e vonuar opozita e bashkuar, sepse LSI nuk mund të shohim të shkëputur nga opozita, a është e vonuar në dhënje në një alternative të qartë për shqiptarët? E para, ajo që ka ne po punojmë për ditë, por dhe po kemi fokusuar të gjithë në gjithona, është për pasu një program i cili krijon shpresën në vënd, i cili hapë vëndet të reja të punës, i cili krijon mundësin të rinë dhe të reja të jenë këtu në vënd, i cili krijon shansët barabarta për biznesin, pra supporton biznesin e mesën dhe të vogullet, nuk ndërton ekonomin vetëm në duar të 3-4 oligarëve, sepse për qëndërimi ekonomis në duar të këtyre oligarëve nuk bënd gjithë të thjesht që mbyllë mundësin dhe shansin për shqiptarët dhe kryon pasuron 3-4 njerë, ndërko 99% e shoqërisë zhytën në varfëri dhe madhe në varfëri ekstreme. Pra, ne kemi një program të qartë për të hapur vëndet e reja punës. Gjithë programi jonë është i fokusuar të hapja e vëndet e reja punës, të këthimi të rinjve në vënd, të një sistem arsimor cilësor, por me gjithat të këthyre shpresu në vëndet. Kjo shumë e thjesht për të bërë në Shqipëri. Shqipëria e ka resurset e jasë zakonçme nëse do këtë një qeveri që ka vullnetin për të shërbyrë shqiptarëve. Dhe jo thjesht një grupi të vogël njerëzish, ne mund të ecim përpara. Shqipëria ka resurset e jasë zakonçme përsa i përket bujqësisë, përsa i përket turizmit. Duhen politika që i favorizojnë fermerin vendas, duhen politika që favorizojnë të rinjtë dhe të rejat për të punuar në këtë vend. Mbi gjitha duhet kryer shpresa që ky vend bëhet dhe ky vend mund bëhet nga shqiptarët, nga ato të rinjtë dhe të rejat cilët duan të kontribuojnë në këtë vend. Që për fatin tonë të keq, në këto 4 vite rilindja e ka shkatruar dhe ka çuar pas. Po përsa i përket kryetjes së dytë, jeni të vonuar në paraqitjen e alternativës? Absolutisht, ne kemi një alternativë, kryetari i LSI-s alternativën e saj ka paraqitur në çdo takim që ka bërë. Patjetër, kjo është opozita e bashkuar zyrtarisht hyn fushat, po themi në muajin mars, por dhe opozita e bashkuar ka një grup të përbashkët që po raportojnë politikat për të pasur një program final. Mendoj që është në kohë. Edhe zoti Basha ka qenë në takime me qytetarët për të propozuar politikat që ai mendon që janë në shërbim qytetarëve, po ashtu edhe LSI është në këtë drejtim. E rëndësishme është që fokusi jon është për të larguar këtë keqeverisje. E rëndësishme është që fokusi i lëvizje socialiste për ndërgrim është për të hapur vënde të reja pune, për të këthyër të rinë dhe të rejat për të punuar në Shqipëri, për të ngritur shpresën në vënd. Këto janë të pa negocushme për LSI-n. Pasaj, gjithçka tjetër, se si do realizohen këto politika, janë të negocushme dhe janë pjesë një programit të gjërë të opozitës e bashkuar. Zotë Ibrahim Dhari, falinderit.